Ministri i Jashtëm Rus Sergej Lavrov tha se akuzat e Shteteve të Bashkuara se Moska furnizon me armatim talebanët në Afganistan janë të pabaza. Pardje, një zyrtar ushtarak amerikan në Kabul foli para gazetarëve në kushtet e anonimitetit dhe tha se Rusia po dërgonte talebanëve pushka automatike dhe armatim tjetër me peshë të mesme për përdorim në provincat jugore afgane, Helmand, Kandahar dhe Uruzgan. Këto komente janë jo profesionale dhe të pabaza, tha Lavrov në një konferencë për gazetarët në Moskë dhe shtoi se zyrtarët e inteligjencës së Shteteve të Bashkuara e dinë shumë mirë se këto pretendime nuk janë të vërteta. Askush nuk ka paraqitur as edhe një fakt të vetëm, tha Lavrov. Zyrtari i lartë rus tha se qëndrimi i Rusisë është që talebanët duhet të marrin pjesë në negociatat për paqe në Afganistan. Ndërsa për të ndodhur kjo, talebanët duhet të ndalin dhunën, të shkëputen nga terrorizmi dhe të respektojnë kushtetutën.